Drejtësinë e shtetit. Ju e keni parasysh që qëndrimi i lëvizjes së vendosjes si fituese e zgjedhjeve është që presidenti i ardhshëm ose presidenti i ardhshme të jetë konsensual, pra që përfshirës me mbështetje sa më të gjerë në kuvend e në popull, të jetë një personalitet që ka merita e kontribut, vlera kombëtare, qytetare, por gjithashtu edhe i dëshmuar në profesion e në shoqëri. Dhe përveç kësaj, dëshirojmë që për këtë të merremi vesh paraprakisht në mënyrë që të evitojmë zgjedhjet e reja. Zgjedhja e kryetarit të kuvendit, zgjedhja e kryesisë kuvendit, formimi i qeverisë nuk janë sfida. Sfida është zgjedhja e presidentit. Prandaj ne duhet të merremi vesh për zgjedhjen e presidentit. Jemi të hapur për të bërë diskutime shtërruese që të vijmë deri tek emri apo emrat të cilët do t'ua japim në nënshkrimet të kandidojnë dhe të zgjidhen më pastaj. Dikush që është jashtë skenës aktuale politike, jashtë polemikave ditore partijake, dhe që është figurë unifikuese, sepse në Kushtetutën e Kosovës shkruan që presidenti i Republikës duhet të jetë shprehje e unitetit të popullit. Ne ja kemi ofruar lidhjes demokratike të Kosovës kryeparlamentare, kryetarin e kuvendit. Gjithashtu kam deklaruar edhe në takime edhe jashtë tyre që ne jemi për president konsensual. Pra nga 3 pozita të larta shtetërore, vetëvendosja tashmë ka zbritur me vetëm një, të kryeministri. Presidenti konsensual, kryeparlamentarin lidhje. Pozita e kryetarit të kuvendit është refuzuar nga Lidhja Demokratike e Kosovës. Është konsideruar ceremoniale. Unë besoj që është dashur që ta marrë në pozitë. E ndjeka edhe mbrëm qëndrimin e deklaratën publike të mikut tim, kryetarit të LDK-s, Lumir Abdixhiku, i cili tha që LDK-ja do të qëndrojë në opozitë. Unë besoj që LDK-ja është dashur të vijë bashkëqeverisje. Ta kemi një marrëveshje politike, nuk është të thënë të jetë identike me rezultatin e zgjedhjeve, 53-18, po deformimi i rezultatit nuk mund të jetë. Pra, me 18 deputet, ta marrësh kryetarin e kuvendit, nuk është pak. Kur e pam që nuk janë të interesuar për kryetarin e kuvendit, oferta jonë, qysh në pranverë, është ripërsëritur tani. Me fjalë tjera, nëse vetëvendosja do ta kishte kandidatin për president, e ju dini që ishte Glauku Kujnica, atëherë Lidhja Demokratike e Kosovës ta marrë zëvendës kryeministrin dhe 4 ministra. Ndërkaq, nëse kandidati për president është konsensual, ta marrë zëvendës kryeministrin dhe 3 ministrin. Sepse vendosja po heq dorë për presidentit dhe ta kenë zëvendës kryeministrin dhe 3 ministri. A nëse është Glauku, zëvendës kryeministrin dhe 4 ministri. Unë besoj që edhe oferta për kryeparlamentar për LDK-n, edhe kjo për bashkëqeverisje ku kryetari i LDK-s, Lumir Abdixhiku, ta zëmbohet zëvendësi i në qeveri. Nuk është pak. Kjo nuk është pak edhe nëse rezultati do të ishte më i ngushtë. Lero më që ishte 5-13. Tash unë e përshëndes thirrjen e kryetarit Abdixhiku që edhe partitë e tjera, gjithë përfshirës të jetë presidenti. Pra të mos jenë veç 2 subjekte, vetëm vetëvendosja edhe vetëm LDK, të jenë edhe të tjera. Dhe me këtë ide, unë mbrëm ju kam shkruar të 3 kryetarëve të partive, i kam shkruar edhe kryetarit të PDK-s Edri Hamza, edhe kryetarit të AK-s Ardian Gjini, edhe kryetarit të LDK-s Lumir Abdixhiku, që sa më parë të takohemi dhe të merremi vesh për presidentin. Na duhet që të takohemi. Një mend të flasim për karakteristikat e figurës presidenciale, por për bezë do të fillojmë flasim edhe me emra, sepse po humbim shumë kohë. A më shumë të humbim kohë nëse shkojmë zgjedhje. Pra, le të mos humbim kohë duke shkuar në zgjedhje, por edhe le të mos humbim kohë pa përmendur emra konkret. Sepse të gjitha përfaqësimet e tjera politike janë ekipe, janë më të gjëra,
dhe i karakterizon funksioni e detyra kështu me radhë. Por të çështja e presidentit e ke një individ unik. Mund të ketë disa ministra, mund të ketë shumë deputet, po president është një. Andaj na duhet të kalojmë tek emrat e përveçshëm. Na duhet të kalojmë tek emrat konkret, do të flasim, unë mendoj që ka me dhjetra të tillë në shoqërinë tonë, në universitetet tona, në akademinë tonë, në jetën politike, ata që kanë kontribuar në rezistencë paqësore, ata që kanë kontribuar në luftë shërimtare, ata që kanë kontribuar në shtempërtim demokratik. Kemi me dhjetra figura që mund të jenë president. Tash, më kurseni që unë të them juve emrat, sepse, siç e dini, emrin që e përmendi unë, po ja vën vullën time. Ndërkohë që ato personalitete janë të shquara në shoqërinë tonë, në popullin tonë, dhe unë kërkoj që sa më parë të ulemi me Bedri Homzën, Lumir Abzexhikun edhe Ardian Xhinin, e kemi edhe ushtruesin e tyres presidentes Arbolina Haxhiosla shumë e angazhuar dhe interesuar që kjo të marrë fund. Arbolina nuk është një person i cili është duke u kënaqur në pozitën e ushtrueses të tyres presidentes. Ajo është shumë e interesuar që këtë ta marrë një figurë unifikuese për të cilën merremi vesh të gjithë ne bashkë. Faleminderit shumë.